والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. Vezëndërum gjematli, po qëndrojmë pra një gjenazeje. Deri dje e kemi thirë non, loke, gjyshe, për ndryshe. E sot po i thëjmë, a voros gjenaza, a përcullat gjenazen. Ja pra kjo është jeta e kësaj dynjaje. Në momentin që japim shpirt, me njëherë quhemi ndryshe. Na quajnë ashtu që jemi nisë për ahiret, për botën e ardhshme. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem vazhdimisht i ka këshilluar shokët e vetë që të përgatiten për këtë ditë. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, njeriu më i mirë është ai cili dhe më i mençur ai cili përgatitet për këtë ditë. Përgatitet me vepra. Për këtë ditë njeri përgatitet me punë të mira dhe me fjalë të mira. Përgatitet me besim tek Allahu Azza wa Jall. Përgatitet me ibadet, me agjërim, me namaz, me respekt ndaj urdhrave të Allahut Azza wa Jall dhe me mirësjellje ndaj njerëzve. Vëllezër të nderuar, njeriu i ka tre hake. Tre të drejta. Një drejtë ndaj Allahut Azza wa Jall, e drejta ndaj të njerëzve dhe e drejta ndaj vetvetes së tij, me ndalu vetveten e tij prej haramave, prej ndalesave të Allahut Azza wa Jall. Çdo njeri do të pyetet për këto tre gjëra. Për hakun e Allahut, a e ka kry? Për hakun ndaj njerëzve, a ka qenë korrekt? Dhe për ndaj vetvetes së tij, a e ka rujt veten prej ndalesave të Allahut Azza wa Jall? Në momentin që ambulojmë gjenazën, do të pyetet prej melekëve, me një herë vinë, ne sa të largohemi, me një herë vinë dy melekë dhe pyesin, kush është Zoti yt, kush është pejgamberi yt, cila ishte feja jote. Njeri u cili ka qenë në këtë dynja, i lidhur me Allahun, e me pejgamberin, edhe me fenë islame, ka me ditë me i dhëmë përgjigje. A ditë i për përgjigje si pas punëve që i ke punuar këtu në dynja. Dhe thot Zoti im ishte Allahu, sepse atë adhurova në dynja, për atë bëna namaz, për atë agjerova. Pejgamberi im është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, e respektova e besova si pejgamber, dhe feja ime është Islami. E lumë për këtë njeri që i din, mi ju përgjigj këtyre pyetjeve që do të pyetet prej melekëve. I hapët dera e gjenetit dhe të freskohet nga freskia e gjenetit deri në ditën e kiametit. E mjerë për atë njëri cili nuk ka qenë i pregaditur për këtë ditë. Kjo është dita e vërtet, dita reale. Dita e bindjes e ka qujtë Allahu Azza wa Jall. Momenti i bindjes, ku ma nuk ka gënjeshtra. Kjo është realiteti ku të putët njëriu. E lumë për atë njëri që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një njëri cili ka lënë diturit të hajrit, apo ka lënë fmi të hajrit, apo ka lënë vepra të hajrit, që ato vepra vazhdojnë deri në ditën e kiametit. Lumë për këtë loke që ka lënë pasardhës të hajrit, që luten për të. Çdo veprim që veprojnë pasardhësit, i shkojnë se vapet edhe ati njëriu i cili ka vdek. E lusim Allah në Azza wa Jall që me mëshiru. E lusim Allah në Azza wa Jall me afal mëkatet. E lusim Allah në Azza wa Jall vorin të jadaj kopsht për kopshtëve të gjennetit. E lusim Allah në Azza wa Jall të ruaj prej zjarit të gjennemit. Të shpëtoj prej zjarit të gjennemit. E lusim Allah në Azza wa Jall që vendi saj të jetë bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në xhenetin Firdaus. Amin, amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.